teksa kalon për të shkuar në Shirok që nga hyrja e saj në afërsi të urës së Bunë në syri të shembeturina urbane në bregun e liçenit të Shkodrës. Për gjatë gjithëdhjes liçenore, vërehen fare leç shkurrë dhe bimësi, të cilat kanë vite pa u pastruar. Ato kanë përparuar thuajse deri në breg. Ka ardhur koha që shoqatat jo qeveritare, ato mjedisore dhe instancat shtetërore të sensibilizohen për nevojën urgjente për pastrimin e mjedisit, veçanërisht tani që ka nisur sezoni turistik. Zona turistike e Shirokës e ka humbur magjinë e dikurshme. Megjithatë, ajo nuk është braktisur përfundimisht nga pushuesit. Ju jeni pushues ditor këtu? Ditor vim në herë të përvojim Velipojën, po tash si nuk e zë koha për rim tum Shirok. Duhet, më pas di, duhet. Specialistë të mjedisit kanë dhënë alarmin se liçeni i Shkodrës po shfaqen dukuri të frikshme, atë të cektëzimit. Se kur do të vi dita për të ndryshuar realitetin në këtë zonë, askush nuk di të thotë, por gjasat janë që ajo të jetë vonë. Shiroka është ndër perlat turistike dhe klimaterike të vendit tonë. Megjithatë vihet re një përgjumje institucionale ndaj saj. Pika turistike e Shirokës është padyshim një nga joshjet më të veçanta që të ofron një fundjavë për të qenë pranë saj.